kemi përsëri tani dhe na bashkohet në dita jonë. Mirëmëngjes Mandi. Mirëmëngjes Mandi. Ndodhesh në gjykatën e apelit apo jo pasi rishqyrtohet sërish masa e zotit Berisha, pra ajo çka pritet edhe sot apo jo? Në apel kthehet, ëh? Po, gjykata e apelit, po. Krista Unona, ashtu si ditën e djeshme, ish-kryeministri Sali Berisha është sërish kryefjali godinës pas krave të mi edhe ditën e sotme, kjo për faktin se gjykata e posaçme e apelit e pozicionuar në krahun e djathtë të kësaj godine është shqyrton, duhet këtë filluar tashmë, teksa po bëjmë të lidhje shqyrtimin e ankimit të ish-kryeministrit Sali Berisha, sa i takon masës së sigurisë të dhënda i tij atë të arrestit në shtëpi, ashpërsim, i cili ndodhi në 30 dhjetor të vitit të shkuar, kur ishte gjyqtarja Irena Gjoka, e njëjta gjyqtare që më herët kishte caktuar një masë sigurie detyrim për paraqitje dhe ndalim të daljes nga shteti për ish-kryeministrin Berisha, e njëjta pranoi një kërkesë të dytë të prokurisë posaçme për të ashpërsuar të masë sigurie nga masat që përmenda në masën e arrestit në shtëpi. Por në një shqyrtim të ditës së sotme, operatorin tënd të avokatëve që sapo kanë mbritur pra në gjykatën e apelit. Ties, po mund vazhdosh. Po vetëm pak çaste më parë, në fakt, erdhën në ambientet e gjykatës dy avokatët mbrojtës të zotit Berisha, avokati Genci Qokutaj dhe Sokol Mëngjezi. Në fakt, ishte gjithë hapësira e mundshme dhe kjo varej nga vullneti i ish-kryeministrit Berisha, i cili si person, si kërkues në këtë çështje, mund të ishte prezent nëse do të kishte gjithmonë dëshirë, mund të ishte prezent në sallën e gjyqit dhe të përballej me gjyqtarin Ilirana Oldashit apelit, por nga sa pam ai ka zgjedhur që të përfaqësohet me avokatët e tij mbrojtës. Po thoja në fakt Aulona që ditën e sotme në të njëjtën çështje gjyqësore, në të njëjtin shqyrtim, gjykata e apelit e gjyqtarja Ilirana Oldashi shqyrton dy ankime të bërë nga avokatët e zotit Berisha. Të parin ankimin mbi masën e sigurisë, pra kundër shtimin e masës arrest në shtëpi dhe kërkesën e tyre për shuarjen e kësaj mase, por njëkohësisht edhe ankimin e bërë prej tyre kundër një vendimmarrje të gjykatës posaçme të shkallës parë sa i takon kërkesës së tyre për të përjashtuar nga trupa gjykuese gjyqtaren Irena Gjoka. Të dyja këto pretendime të avokatëve, pra edhe kërkesa e tyre për kundërshtimin dhe për rrëzimin e masës së arrestit në shtëpi, por njëkohësisht edhe për vendimin e gjykatës posaçme që refuzoi kërkesën e tyre për të përjashtuar nga shqyrtimi, nga gjykimi gjyqtare Irena Gjoka, gjykohen ditën e sotme në të njëjtën seancë nga gjyqtaria Ilirana Oldashi. Ndërkohë Mandi, duke parë pak edhe ecurinë e kësaj ngjarje, zoti Berisha që fillimisht nuk pranonte të paraqitej në SPAK, më pas vendosi që një ditë më parë ishte përballë prokurorëve. Si e ka betejën tani me drejtsinë zoti Berisha? Çfarë do të ndodhë në ditët në vijim? Kris beteja direkte ish-kryeministrit Sali Berisha me drejtsinë sa i takon gjithmonë në çështjes privatizimit të ish-kompleksit sportiv Partizani, aferën e dyshuar nga ana e prokurisë posaçme për të cilën zoti Berisha akuzohet për korrupsion pasiv të funksionarëve të lartë dhe të zgjedhurve vendor, nisin në fund të muajit tetor, në 20 tetor, kur ndaj tij u caktua një masë sigurie e detyrimit për paraqitje dhe ndalim të daljes nga territori, fillimisht e caktuar në mungesë ndaj tij. Ndonëse ishte një hetimi i dosjes Partizani, ndonëse kishte nisur, ishte ndër hetimet e para të prokurisë posaçme mbasi kallëzimit të ministrit aktual të brendshëm Taulant Balla, atë kohë drejtues deputeti Partisë Socialiste dhe drejtues i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, megjithëse vijoi për gati 3 vite hetimi, përballja direkte e zotit Berisha me drejtsinë ndodhi pikërisht në tetor, kur ndaj tij jo vetëm u regjistrua emri i tij në regjistrin e veprave penale, por njëkohësisht edhe u caktua një masë sigurie. Masë sigurie që u konfirmua disa ditë më vonë në gjykatë, por u refuzua kategorikisht nga ana të zbatohej nga ana e ish kryeministrit Berisha, i cili e konsideroi atë si antikushtetuese dhe si të palishme dhe si tillë nuk pranoi që të paraqitej në prokurinë e posaçme SPAK ashtu sikurse e kërkonte gjykata në atë vendim. Edhe pse kaloi në gjykatën e apelit në një shkallë tjetër më të lartë dhe u konfirmua kjo vendimmarrje, sërish zoti Berisha zgjodhi të mos ta refuzonte atë masë dhe të mos paraqitej, çka solli më vonë edhe nevojën e ashpërsimit masës me një kërkesë të prokurisë posaçme, mbasi kishte marrë më herët autorizim edhe nga Kuvendi i Republikës dhe që në datën 30 dhjetor izoloi Sali Berishën, ish-kryeministrin e vendit, në banesën e tij në rrugën Mustafa Matohiti. Këtë herë, në të ashpërsim masës, zoti Berisha
Ju bind masës, ju bind vendimit të gjykatës, e zbatoj këtë masë, ka qëndruar izoluar, ku për herë të parë, mbas 25 ditësh izolim, u shfaq vetëm ditën e djeshme, ku shfrytëzoi ato 3 orë liri, sa i mori koha e daljes nga banesa, e ardhjes në spak, përballjen e parë duhet theksuar me prokurorën në lidhje me këtë çështje, pasi për asnjëherë Sali Berisha nuk ishte ardhur në ambientet e prokurisë posaçme dhe ishte hera e parë që ai vinte në këtë prokurori për llogaritë të dosjes hetimore, për llogaritë të dosjes ku është personën hetim, dhe ishte hera e parë për ballis ti me prokurorët të cilët e akuzojnë për korrupsion. Në ato pak orë liri, ish kryeministri Berisha i shfrytëzoi jo vetëm për përballjen me prokurorët, por edhe për të takuar apo për të përshëndetur me mbështetës ti, cilët ditë pas dite që nga izolimi i ti në banesë i shkojnë poshtë shtëpisë ku zoti Berisha mban atë mitingu në çdo ditë në orët e pasdites. Dje ata, një pjesë e tyre ishin pranishëm këtu, por njëkohësisht edhe deputetë të Partisë Demokratike, të cilët shfrytëzuan atë liri pakorshe të zotit Berisha, të paktën vetëm për të përshëndetur apo për të pasur disa shtrëngime duarshme të. Dhe patjetër zoti Berisha e shfrytëzoi atë hapësirë edhe për të pasur një komunikim me gazetarët, që siç e theksoi në fakt, siç e kishim nënvizuar edhe në kronikë, nuk e konsideroi fare se vendimi i gjykatës posaçme për ashpërsimin e masës së sigurisë pengon zotin Berisha jo vetëm të qëndrojë në banesën e tij izoluar, por njëkohësisht i ndalon atij edhe komunikimin me persona të tjerë përveç rrethit të tij familjar. Por zoti Berisha, siç e pohoi vetë, tha në momentin që mua më dalin gazetarët para, unë jo vetëm ligjin e fjalës lirë. Ndërkohë, Mandi, për ta mbyllur, a vazhdon të kontrollohet nga oficerët e prokurorisë zoti Berisha apo nuk është e nevojshme? Pra, u tha që do të shkonin her pas here atje, jo një kontroll i imtësishëm ditë pas dite. Kështu procedohet apo? Kriz vendimarrja e gjykatës e 30 dhjetorit e gjyqtarës Elena Gjoka, përveç se izolonte në banesë zotin Berisha dhe i ndalonte atij komunikimin me persona të tjerë përveç rrethit familjar, përveç njerëzve me cilat ndante të njëjtën hapësirë në banesë, njëkohësisht autorizonte dhe urdhëronte në fakt prokurorinë e posaçme, SPAK dhe policinë e shtetit të mbikëqyrte zbatimin e kësaj mase sigurie. Zbatimi është duke u mbikëqyrur dhe mbikëqyrur në vimësi nga policia e shtetit me sipas përcaktimit të gjykatës një përmes po themi kontrolleve periodike, herë pas herë policia e shtetit, patrulla shkojnë periodike me periodicitet që e vendos vetë prokuria dhe policia e shtetit për të bërë kontrollin nëse është apo nuk është në banesë zoti Berisha. Por nga ana tjetër duhet theksuar dhe fakti që përveç një kontrolli të paktën i cili edhe u mund të ndiqej nga kamerat televizive, të paktën kur një patrull policie u ngjit dhe shkoi në derën e banesës së zotit Berisha, mund themi që ish kryeministri Sali Berisha ja ka lehtësuar këtë kontroll periodik qoftë prokurorisë posaçme, por edhe policisë shtetit, pasi pas ditën e çdo dite është ai vetë që shfaqet nga dritarja e banesës, duke bërë kështu të ditur botërisht faktin që jo vetëm që nuk ka rrezikuar largim, por se është në banesën e tij.